Tani të spaku dhe të gjykata e posaçme, të cilat janë investime direkte ose më saktë është ajo pjesë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dhënë fytyrën e tyre faktikisht. Kanë dhënë fytyrën e tyre, kanë dhënë bastin e madh të tyre, këtu tani po tentohet të ndërryhet në këtë mënyrë. E kuptoj. Dhe të gjitha këto janë mesazhe për t'u dërguar anëtarëve të Këshillit të Lartë të Gjyqësorit, për t'ju të, më fal, të prokurorisë, për t'ju thënë kush është më i fortë, duke ditur natyrën në Shqipëri si funksionojnë. Domethënë, kush është më i fortë? Mos pyesni këta sepse do jemi unë. Dhe ky ishte pra, mendon se edhe mesazhi që dha Ministria Jashtme është mos dëgjoni ambasadorën sepse ajo mbaroi, do iki. Ajo nuk është më. Jemi ne këtu, jemi ne këtu. Po të njëjtin mesazh i dha edhe drejtori këtë përgjithshëm, që ne të gjithë e pranua dhe kishim informacion të gjitha mediat që tani ishin dhe u përshëndet si një zgjedhje amerikane kur u vu në vend të Veliut. Por kur u shkarkua, kur u vu drejtori, kur u shkarkua ju tha ti je betuar, duhet betohesh para flamurit një tip sovranizmi, flamurit shqiptar dhe s'ke punë me flamurit e tjerë, e tha vetë prapë kryeministri, kushdo që të jenë ata flamurit. Kështu që në këtë kuptim ne përshikojmë një përplasje. Tani kush është shkaku, ngelet për të diskutuar, por pse shkaku është shumë i hapur. Që është?